Ky emision mbështetet nga Pranvera dhe muti i mirë ka bërë që të zhvillohen aktivitetet të shumta në fushën e autosportit në vendin tonë. Një ngjarje e tillë, gar mjaft e veçantë, po zhvillohet edhe në Prizren, autoslalom gar rrethore. Një nga garuesit pjesëmarrës është Qëndrim Zatriçi. Ka pëlqyer gara. Une si vjet është hera parë që po marr pjesë në gara, po mënoj rrethore. Për momentin është gara parë me këtë veturë sportive. Shpresoj që në të ardhmen kam të sjell rezultate më të mira. Po mirë është, nuk është keq. Jo për të gjithë garuesit gjithçka shkojnë në rregull. Disa hasën në mjaft vështirësi. Organizimi ka qenë shumë i mirë sot, na ka pëlqy, gjithçka ka qenë në rand me ku, mirë na kam prit në Prizren, pe lirë, falimderit pe klubit Prizreni DNG. Sot nuk e na pos bashkë fat, sukses, patëm një defekt me makinën, po i kemë edhe 4 makina tjera që janë të morë pjesë momentalisht, i cilat e përfaqësojnë në më thonën në klubin tërë. Tarman, jam të e përgatit një makinë tjetër, në tarman pritët që besoj që me morë pjesë në që se kemë prioritet edhe në mbështet federata, besoj me morë, do më honë, që aty e kemë qëlimin, me arrit me dalë edhe ja shteti, po për në Kosovë besoj që kina me ke qenë aktiv të ankuar. Si pas organizatorve, interesimi për të marrë pjesë në gara sportive të tila, por rritet çdo ditë. Po, Prizreni zakonisht organizojmë garën autoslalom, do më rrethore dhe garën malore. Kjo është gara por e vitit 2022 që po mbahet. Çdo sen është ka shkon rregull, organizimi është nivel. Kemi garus të rinj, që po dojnë me u kyç në këtë sport, me shkuj pashtu edhe femra. Gjitho sen është në vend vetin, është veç në këto moment është ka vazhdo në gara, po ma mërmene dhe të kryet me sukses. Gara u përmbyll me sukses, gjithë shka shkoj si pas planit dhe pa ndonjë problem. Për ndryshe, stafi organizus ka organizu gare nivel, po gjithmonë ka vend ma mire dhe për publicitet do mund, për afirmim të gare që do të mund, sepse shumë njerëz nuk e dinë edhe që është kjo event, të që herave tashme do të organizujmë edhe ma mire dhe diçka me nej muzika, po diçka ma, me po pak ma atraktive, atin jo veç gare. Mm-hmm.